I see it, I see it. Adaptohet prej një familjes të pasur, apo? Një familje e pasur. A, po. Edhe she's in an orphanage, ajo. Po, ata të orphanage nuk e dojnë hiq. Po, edhe vetëm pastron, edhe Ajo, bën. ata kryesorët nuk e dojnë, ata. Ah, po. Edhe është një gocë që do të tregoj shumë në këtë shtëpi. Është një gocë që ka prit shumë vite për me ardhë kjo momenti edhe e ka ardhë tani. Oh, boy. Po. Është një gocë që së mundesh me a hedh kaq shpejt. Po? Te lavanderia, nëse keni personal staff me la, nuk mundeni të lani pa na lajmëru neve, se nuk deri ditën e Jo, se unë s'laj kur aty. Edhe s'kemi duhet me la peshqira dhe çarçaf. Po, duhet mendojmë mos, me pas po. kështu për trupin. Okej. Nëse ke gjëra personale, organizo me goca që të futen dy tre goca për shembull rroba. Okej? Okej. Jo, Ama ja, edhe robat për e të mia, lutem. zemër, unë e Robat la, personale. robat e mia unë e la vete edhe e bëj gjithë vetë. Po, S'kam s'ka qef ilaç kërkush me më rrobash, prej. prandaj. Okej, nuk do i fus më, by any of my clothes, unë e la vete dhe e heq vetë. Po, ju Se s'kam qef kërkush me më prek, rrobash nuk prek, kemi, prek. deri ditën e mërkur, s'na vjen dot nga sponsori, kështu duhet me pas kujdes me rrobat, që të lejnë peshqira edhe çarçaf.